Ata tregoj unë i pari Barceletën, se nga gjithë ju duan nga një Barceletë. Veç, birë një dy veta me më zik lukë, se garantë kime ka zuna një. Sfida është a kime kuptu. A, po, jënë do vica. Amerikani, Gjermani, edhe Shqiptari. Amerikani po thot, nuk jam bashkë Amerikan. Okej. Gjermani po thot, asun nuk jam bashkë Gjerman. Shqiptari po thot, ani deska dert, asun nuk jam asë Gjerman. As Amerikan. Qa po më shite një francus? Jo, s'ko ka veçat. S'ko ka keqe. Bravo. A ka nevoj mi pru valonin me dyglu? Shtenjana e fjallë në dytë dhe përdore në emision. Kjo e lunë rolin, apo për një me nuk i kupton Barceleta tua. Na tregot një Barcelet që se kupton Roberti. Një Barcelet që se kupton Roberti. Unë nuk jam heqe mirë me Barceleta, aso që u po dhe vetë që ka një heras nuk më kreshët me to. E kom një farë humori franqës që pëllu të krejt jashtë. Po, është e vërtet, e kom një farë humori këtë tjetër, po ku si konveneke me kesh, s'keshka, po këtanë. Ma shumë më kesh në i fjallë të... Po me gjitha të hajtë një Barceleta nga të rego. A... 2 vjetë, kere 4, jo ka 5 Barceleta në epizodi këmë të regu, bëne sot i këmë të regu. Veç një nëse se kemojt me një të qupe i shpije. Po qa me ti mojt me në ty ku këtë zemi ka lëzua në pashtë dhëtën? Jo, kështë këtë zemi, kështë të ndalon? Veç mësë... Veç mësë janë mirë. Mësë shkallo. Te menaj, në një pak ma... Alban, deri sa e me bënë kjo, hajtë një Barceleta. Në aftobuz shoferi, një graj ka aftobuzit, edhe pe alëshon një plak, pe i përmasit, një grusht kikirika. Edhe pe janë njës pe hanë, aj. Shoferi? Po, mas një kohë, mas një hongër, pe alëshon një grusht tjetër kikirika. Po, inëgjë, tha, le, ruje dhe ti për vete nga një, tha, jo, thonë, s'kom dhëm, tha, veç qokoladat, po ja ha. Ko ka konë të hongër, le, fija të qërume. Po. Ato pi qikolodën si eken, po. A din Barceleta, një Barceleta, nga trego me sport, diqka. Jënë konë dy gola dhe një top. Kaq? Thëmë futbol, 10 janë në fush, por 12 janë në skemë. Cëllat është e 12, taktikja trenerit që fitën ndeshën është e 12. A ishte Barceleta kjo? Po, Barceleta. Në më të tonë në fush, por i 12 është trenerit që fitën luen. Që fitën luen, po. Gjithë kam menu se i 12 është referi. Ajajt. Robi, një Barceleta. Ah, që po mënuna me gjithë në një... Ma moderne. Pa fjallë banane, kështë banale. Shtire ki me gjithë pa fjallë banane. Shtire, shë shtire. Gjojë në një me të drelëzat, ka pepe i drelëzat. Kju... E keronu, rësë. E më keronu, bashkë. E shërës edhe onë, me këm ditë shumë Barceleta, po edhe po mi dërgojnë. Pjo thëmë, vëq me fe, edhe me, qa po dhjën e smëj me tregu, aty se kështu për qëndë fleshtën e pindrej pak, aty piregulloj. Po është late night show, pini me të 15, dhe thmi du të me konë në gjëmë, shtu që edhe me kontrol të konë që muj me tregu qa si visa. Mësë me në një që njëmë, apë këtën. Qepe ka dhe një me një student, i shkreti i undë, për shkon kështu në hamburger me blenë, hamburger nicë. Edhe pi thot, apë ma jep një hamburger. Edhe aj, me kepë, në të në që mi shti kepë, tha jo, la leqë kepë, tha se pe hamë njëra, i gjëna i undë, atë në ka menu që ja kepin, atë në. E mirë ka. Me nëzirë gjitha një pa kepë. Kujtohë ti duhet me tregu Barceletën, kënë nga? Unë jam e të mërshme me Barceleta, dhe sa rekom... Qëla është një që të kam e të mend e fundë? Hiq, i dëgjëjt ashtë dhe këtë të Robertit, mas 5 minuta dhe ikë. I harën, po. Po, Barceletës... Gëmë që këtë bardha, pra. Si jëmë bjëndin, me sënë e tira i mojnë e Barceleta... Që për ka zërë një mërë të saj me bjëndina. Oke. Po vjen buri herët pi punës, zakonisht që këtu kështë po vjen ma herët, pa pi punës. Buri ka qenë bjond, bjond. Buri ka qenë qeli shkonë, më thonjë. I thejsham mjeli flekë se stratë të ngruja, edhe e gjenë një burë në krevet, një burë tjetër në krevet tjetjes, edhe e qelë do lopin, gruja vetë bjondin mrena e më shefën. Dhe i bëdalicë, një që njerët këmë thonë, zdo të më shefë ti, po këta dësh me më shefë. Nësë anindi, si e bëndin. Që më kujtu një me bjëndin, edhe është me aktualitet të është.
Se bjëndina i merë shkat ku shkën në shitore, në market me ble. Se kena lirim, a? Të shmime, a? Jënë rritë shmime. Jënë rritë shmime dhe me shkollë në zri, po. Po, besatash, ka mëtë me shkollë dhëtë me shku. Na u ka rritë shmimet ekstrem. Definitiv. Atë ranë mendi Barcelet? Po, ku një student, dhe shku më ngra burgira, atë ja ka të tila. Një që pëmbaj me, okej, po më kujtojnë dy, një që e këqyra që s'kishe sha, kur s'ke shonë në emision, faleminderit. Po, se herav tjera më shumë e sha, ka qenë një, ka dal një qift, një gru edhe një bur, një gru edhe një bur, një fem, një mashkull me një takem. Edhe tash, vjen kamarjeri edhe këtu, boma gentleman e pyt, zamër, që ka pëtë dërë me pi? Edhe, jo, që ka pëpe një aboni? Edhe ja këtën kjo tha, për mu, tha një Red Bull edhe, nuk të veta që ka po ki qef me pi, po që ka po pen. Kështë jo që ka ki qef, a një kështë Red Bullin së ta qesë. Kjo është Gjakovar? Gjakovarim, po. Me Gjakovarim. Me shkjeru me shti një Gjakov që atë. A ta ka zhe një me Gjakov që më kujtot, që ta është rasështë. O konë Gjakovarim në banis të vetë, në balkon, të pjek që bapa, pleskavica, me shkoq, kryesesh, me barë, së gjo, krejt. Edhe tash është një Gjakovar tjetër, këshi për mbi të që i vjen të ngon timi i mishit edhe pengon shumë. Dikur hajt një herë, hajt dy herë, i vënon shumë të pjek, i dalë dhe ja bën, o, këshi, a penal, mu se krejt timi o kam vjen mu, o të mpengu. Edhe i dalë a Gjakovar e psa, mos për tërmetar që bapat. Bravo. A e shep për mirësimet, për parimet dukshme. Po gjo, po gjo. E da tregoj edhe një. Kështu me balkon, një djalë dhe një vajzë, balkonat kështu, njëri si për tjetëri poshtë. Asaj vajzës po i pëlqenë shumë kjo djali. Kjo djali gjithë kohën e shikon, po nuk ja varë, që thonë lëzritan. Lëzritan në Gjermani. Një ditë prej ditësh i fleta jo, goca i fleta dhe kjo. I thotë, a po vjenë për kafe? Ajo thotë, te kje shumë filozof, mbinde. Dhe mos falë ma shumë. I thot buri grus. Gru, apo këqyri mësët futbol, a porno? Pa i porno be buri e mësët i futbol din. Notën e mirë është të knasit.